Virozat e stinës këtë vit janë shfaqur me vones. Mjekët e familjes thonë se ditët e fundit po shohin një numër të shtuar të pacientëve që paraqiten pikërisht me këto simptoma. Luiza Metani, angazhuar në qendrën shëndetësore 6 në Tiranë, thotë se vitet e fundit këto raste shfaqeshin gjatë periudhës mars-prill. Si vjet në krahasim me vitet e tjera, është virozat kanë filluar në një kohë më të vonshme. Në ndërkohë që vitet e tjera i kemi pasur në fund marsi dhe fillim prilli, tani shohim që virozat e stinës, këto virozat rinitet alergjike janë shfaqur në këtë periudhë. Të prekur prej tyre janë thuajse të gjitha grupmoshat. Të rriturit, sqarojnë mjekët, manifestojnë më së shumti koll të thatë dhe të shtima. Të shtitura, koll të thatë, dhimbje fyti, temperaturë subfebrile. Ndërsa fëmijët shfaqin shenja si barke të vjella. Kurse të fëmijët janë më shumë të gastroenteritet e stinës me barke, me të vjella, me temperaturë. Për të shmangur prekjen nga virozat, por edhe për mbajtjen në kontrol të shëndetit, mjekja Luiza Metani ka një këshill për të gjithë. Sa më shumë lëngje dhe vitaminoterapi.